afati komisionit të shtyhet 6 muaj, qofse besoj të gjithë bien dakord që 6 muaj është një periudhë e nevojshme dhe mjaftueshme për të realizuar objektivat që kemi vënë vetes. Gjithë ata përfaqësues partive politike kanë të njëjtin status si ekspert, nuk mund të ketë status ndryshe 2 dhe të tjerët kanë status mbushës. Emrat e ekspertëve, ekspert teknik zoti Viktor Gumi, ekspert teknik zoti Indrit Sefa, më falni nëse bëni gabim se një pjesë e sinjo. Ekspert të partive politike Erdian Saljani, Eris Çela, Shila Bëhysa nga Majoranca, nga Partia Socialiste, dhe ekspert të opozitës, Silva Caka, Arjan Madhi, Shkëlqim Sulo. Funksionon si skuadër dhe si pas tematikës mund të zgjedhet, thotë, në këtë komunikim për këtë çështje, më mirë mbron këtë çështje, filani me filani, në zgjedhin vetë si skuadër. Pse do krijojmë këtë gjë? Ne kemi traditë shumë jo të mirë, absolutisht, nuk është ashtu siç thua ti. Edhe të këtij telefonit prishur, jo po eksperti me atë tha kështu, jo po tha kështu. Transparenca e vret këtë punë.